Nga 2023, duket se kompanit nuk do të mbajnë më në arkë gjirot, theti derdhin parat në bankë si pas dëshirës. Në draft paketën fiskale për vitin e ardhshëm, janë vendosur kufit e qarta të sasive që kompanit mund të mbajnë në arkë. Detyrimi i ri duket se do të prek më së shumti agjencitë këmbimit valutor, të cilave u nevojiten sasitë konsiderueshme parash për operacionet ditore. Drafti i Ministrisë së Financave përcakton se ato nuk mund të mbajnë gjendje në ark më shumë se 1.7 milion lekë apo afërsisht 17 mijë dollar. Ndërkaq subjekteve me xhiro ditore deri në 2 milion lekë nuk do u lejohet të mbajnë në ark më shumë se 55 mijë lekë. Bizneset me xhiro ditore 2 deri 10 milion lekë nuk do mund të mbajnë gjendje në ark mbi vlerën 250 mijë lekë. Ndërsa bizneset me xhiro mbi 10 milion lekë do u lejohet të mbajnë në ark deri 500 mijë lekë gjendje ose sa 2% e qarkullimit vjetor të vitit të shkuar. Ajo që dihet deri tani mbi konsultimet e Ministrisë së Financave me palë dhe interesit për paketën fiskale 2023 është pakënaqësia e shoqatave të biznesit, lidhur me shumë pak lehtësi fiskale të parashikuar në draft, por edhe ashpërsimin e fortë të disa gjobave për evazion fiskal.